Në kuadër të përgatitjeve për sezonin turistik 2026, në Velipoj u zhvillua takimi koordinues I Komitetit Rajonal të Zhvillimit të Turizmit. Në hapit takimit, prefekta e Qarku Shkodër Holta Duda theksoi rëndësinë e koordinimit interinstitucional për garantimin e një sezoni turistik të sigurt, të organizuar dhe me standarde të larta shërbimi. Ky I cili le të themi përkon me atë potencialin që Qarku Shkodër ka në zhvillimin e një turizmi të qëndrueshëm si një ndër shtyllat kryesore të ekonomisë në nivel qarku. Kjo përfaqëson për ne një përgjegjësi të shtuar për gjithë institucionet publike në fakt, cilat duhet garantojnë standarde të larta që t'i përgjigjen pikërisht ofrimit të një shërbimi sa më cilësor, sa më të sigurt dhe sa më korrekt kundrejt kësaj kërkese të rritur të ofertës turistike, le të themi. Në fokus të këtyre problematikave kemi garantimin e sigurisë në plazhe dhe në hapësira publike, administrimin dhe monitorimin e stacioneve të plazhit, monitorimin e aktivitetit të mjeteve lundruese në zona turistike, menaxhimin e trafikut rrugor dhe të parkimeve, sigurimin e furnizimit optimal sipas zonave të caktuara, duke e përshtat atë dhe me problematika të trashëguara ndër vite me energji elektrike dhe me ujë të pishëm. Zëvendës Ministri I Punëve të Brendshme Qemal Qafalia dhe Zëvendës Ministre e Turizmit, Kulturës dhe Sportit Marinela Prifti theksuan rëndësinë e bashkëpunimit mes institucione për të garantuar një sezon turistik të suksesshëm. Marrjen e masave për trafikun që bëhet në sezon, që përmbrojtje kundër zjarrit. Pra rreth këtyre problematikave të diskutojmë dhe të koordinojmë për të zbatuar dhe atë urdhër të kryeministrit që komitetet e zhvillimit turizmit të jenë permanente, madje duhet ishin pak më shpejt, po gjithsesi e vlerësoj që edhe punën që e keni bërë edhe për te këtij takimi. Shkodra ka një potencial të zhvillimit të jashtëzakonshëm të turizmit, edhe këto e kanë treguar edhe shifrat e fundit që neve kemi pasur, jo vetëm si vizitor në qytet, por edhe në trashëgimi kulturore, në kala, në muze, dhe këto shifra tregojnë që Shkodra është në rrugën e dur për zhvillimin e turizmit. Janë shumë faktorë që kanë ndikuar në këtë rritje, dhe është një rritje në fakt e qëndrueshme, dhe ajo çfarë është synimi ynë është që jo vetëm Shkodra, por gjithë Shqipëria të ketë një rritje të qëndrueshme të zhvillimit të turizmit. Për sa I përket sezonit turistik në plazhin e Velipojës, janë marrë masat konkrete me gjithë detyrat që parashikon VKM-ja për menaxhimin e plazheve publike dhe janë miratuar hartat, planvendosjet për gjitha parcelat dhe janë lidh kontratat për gjitha, janë miratuar planvendosjet për gjitha subjektet që kanë miratuar në AKB. Pjesëmarrësit vlerësuan se rritja e numrit të vizitorëve në Qarkun Shkodër krijon mundësi të reja për zhvillimin e turizmit, por njëkohësisht kërkon angazhim të shtuar nga të gjitha institucionet përgjegjëse.